3519 nxënës janë depistuar mbi shikimin dhe 615 prej tyre janë referuar më pas tek mjeku specialist për problemet e hasura. Programi për kujdesin e shikimit përfshin fëmijët e grup moshës nga 6 deri në 14 vjeç dhe sipas mjekes okuliste Eva Koça, nga rastet e referuara, 2 janë problematikat kryesore të hasura. Janë depistimi syrit dembel, depistimi syrit të devijuar ose syrit strabizmi, siç e quajmë ne, patologji të cilat duhen trajtuar dhe duhen kapur sa më hershëm. Nisur nga problemet e hasura tek fëmijët, mjekja këshillon prindrit që të shmangin sa më tepër përdorimin e smartphone-ave. Mirë është që deri në moshën 10 vjeçare fëmijët mos e kapin celularin ose mjetet të tjera të telekomunikacionit. I udhëzojmë gjithmonë fëmijët me orare të reduktuara, të mësojnë gjithmonë ditën, jo të përdorin dritën e natës. Edhe kryesore është dhe ushqimi. Kemi vënë re që pacientët të cilët nuk ushqehen rregullisht ose nuk ushqehen në mënyrë cilësore, duke përdorur të gjitha vitaminat ose duke përdorur fruta dhe perime, kanë defekten të refraksionit. Programi për kujdesin e shikimit për fëmijët zbatohet tashmë prej 3 vitesh. Në këtë proces janë të angazhuar 12 mjek që kryejnë depistimin e fëmijëve në shkollat 9 vjeçare.